Përshëndetje, korrishirët vazhdojnë. Jemi në orën e ujkut. Tu ujku i ka dalë ati bujki që ka dash mja hongër traktorin. Ujku! As ka dole, e ka zonë gjumi! Bre qeti zotit! Pas ke prish vëmin ujkit. Ora ujkut. Rëzika dhe kon bëhen me hongër. I pjekën tash sa dush. Po çka shërbente? Kan para pjekë mbyllje, domthonë. Ah, për miqet. Po me telefon.